që vjen nga Ministria Punëve të Jashtme, e cila ka bërë të ditur se Prokuroria e Qarkut të Beogradit ka dhënë leje për tërheqjen e trupit të personit të vrarë në Loznicë e që u raportua të jetë Faton Hajrizi. Ky institucion ka thënë se avokati i familjes Hajrizi, Arianit Koci, i ndihmuar edhe nga shefi i zyrës ndërlidhëse të Kosovës në Serbi, Jetish Jashari, janë duke kryer të gjitha procedurat për ta tërhequr kufomën nga morgu i Loznicës e për ta sjellë atë më pas në Kosovë. MPJ-ja nuk ka dhënë shumë detaje për procedurat e tjera mjekoligjore që do të kryhen më pas në Kosovë për identifikimin dhe verifikimin nëse trupi pa jetë është i Faton Hajrizit ose jo, duke thënë se për gjitha këto do të ta mbaj publikun të informuar.